temat sociologjike apo një nga temat e shqyrtimit sociologjik është edhe çështja e formave të vetëdijes shoqërore. Në këtë njësim simore, pra do të flasim për format e vetëdijes shoqërore. Fillimisht do të shohim se çfarë kuptojmë me nocionin e vetëdijes shoqërore dhe pastaj do të identifikojmë disa prej formave themelore të vetëdijes shoqërore dhe do të flasim në mënyrë specifike për së cilën nga ato forma themelore apo kryesore të vetëdijes shoqërore. Në përgjithësi, mund të themi se me nocionin vetëdije shoqërore kuptojmë krijimtarinë dhe veprimtarinë mendore njerëzore, e cila reflektohet praktikisht në mënyra të ndryshme dhe në periudha të ndryshme të zhvillimit të historisë njerëzore. Domethënë, e vetëdija shoqërore manifestohet dhe ekziston në mënyra të ndryshme. Dhe sociologët bëjnë fjalë për disa lloje të formave të vetëdijes shoqërore, që ndër më kryesoret mund t'i listojmë artin, religjionin, filozofin, ideologjin edhe shkencën. Pra këtu kemi një listim të disa prej formave themelore të vetëdijes shoqërore, duke u nisur nga arti, duke vazhduar me religjionin, pastaj me filozofin, ideologjin dhe në fund shkencën. Pra kjo rënditje është pothuajse edhe historike, sepse në fillim kemi lindjen e artit, në fillim të historisë njerëzore, dhe pothuajse së bashku me artin kemi lindjen e religjionit, pastaj lindjen e filozofisë, të ideologjisë dhe të shkencës. Pse quhen këto forma të vetëdijes shoqërore, të vetëdijes njerëzore, siç mund të themi ndryshe? Sepse vetëdija njerëzore manifestohet ose reflektohet në forma të caktuara, në art, në religjion, në filozofi, ideologji, shkencë, kështu me radhë. Ne e dim se kafshët nuk kanë vetëdije. Ato mund të kenë një nivel të caktuar të inteligjencës, por nuk kanë vetëdije në kuptimin njerëzor të fjalës. Dhe pse nuk kanë vetëdije dhe ku e dim ne se nuk kanë vetëdije, arsyeja është sepse vetëdija manifestohet në një formë. Dhe në këtë kontekst, për shembull, kafshët nuk kanë art, nuk kanë religjion, nuk kanë filozofi, nuk kanë manifestuar ideologji dhe nuk kanë zhvilluar shkencë. Për këtë arsye, këto quhen forma të vetëdijes shoqërore, për arsye se janë indikator ose tregues se qenia njerëzore në komunitetin shoqëror ka prodhuar diçka që manifeston vetëdijen e tij. Pra, ka prodhuar art, ka prodhuar religjion, filozofi e kështu me radhë. Në vijim, do të trajtojmë në pikat e shkurta se cilën nga këto forma të vetëdijes shoqërore, duke filluar me artin. Lirisht mund të themi se arti është një ndër format më të vjetra të vetëdijes shoqërore, i cili paraqet krijimet ideore, të cilat materializohen në mënyra dhe mjete të ndryshme. Pra, qysh njeriu antik, madje qysh në periudhën e paleolitit, kur arkeologët dhe paleontologët për shembull kanë zbuluar disa vizatime të caktuara në shpella, kjo është indikator që vetëm qenia njerëzore ka qenë vetëdijshme në atë periudhë. Pra njeriu është vetëdijsu dhe është bërë një homo sapiens pas një procesi të gjatë të evoluimit të tij. Ndonë se njeriu i lashtë nuk ka qenë vetëdijshëm se është duke bërë art. Megjithatë, ai ka shprehë disa piktura në muret e shpellës, të cilat kanë bërë një mesazh caktuar, apo të cilat kanë pas një tendencë apo një përpjekje që të shprehin një realitet të caktuar përmes një mënyre tjetër, pra përmes artit, dhe që kjo është një tregus që kemi të bëjmë me qenje të vetëdijshme. Natyrisht se gjatë zhvillimit të historisë së artit kemi edhe ndarje apo diferencime të formave të ndryshme të artit. Dhe në përgjithësi mund flasim se format themelore të artit janë piktura, skulptura, muzika,
letërsia, teatri, filmi e kështu me radhë, të cilat me mjetet dhe mënyrën e vetë specifike shprehin një mënyrë figurative një realitet shoqëror apo edhe imagjinat të caktuar. Prej lashtesisë deri më sot, qëllimi i artit pra si krijimtari njerëzore është të bartë një mesazh të caktuar. Një nga karakteristikat themelore të artit është emocionaliteti që na krijon në ndjesinë tonë. Kur ne shohim një pikturë ose një skulpturë, ose kur dëgjojmë një muzikë, ose kur lexojmë një poezi të mirë në letërsi, ose kur shohim një shfaqje në art, ose një film të mirë, e kështu me radhë, a kjo zgjon tek njeriu si qenie shoqërore një lloj emocioni i cili ndoshta racionalisht është i papërshkrueshëm, por megjithatë ka një ndikim jashtëzakonisht të madh në sjelljet e tij në shoqëri. Pra arti është një dimenzion jashtëzakonisht i rëndësishëm i jetës shoqërore të njerëzit. Me studimin e artit, a mund themi që merret një mori e gjerë e fushave dhe disiplinave të caktuara. Për shembull, kemi historinë e artit, që si disiplinë apo si shkencë e studion e lindjen dhe zhvillimin e artit në periudha të ndryshme të shoqërisë njerëzore. Pastaj e kemi filozofinë e artit apo estetikën, e cila shqyrton artin nga pikpamja apo nga perspektiva filozofike. E kemi antropologjinë e artit dhe gjithashtu e kemi sociologjinë e artit, e cila e studion artin nga perspektiva sociologjike dhe mundohet që të vënë pa e rolin e artit si krijimtari njerëzore në jetën individuale dhe shoqërore të njerëzit. Përpos artit, edhe religjioni paraqet njërin ndër format më të lashta të vetëdijes shoqërore. Pra, njeriu i lashtë, duke munduar që të jep shpjegim fenomeneve të caktuara të natyrës, apo të jep shpjegim edhe vetë jetës, ka krijuar religjionin, dhe thonë, si një form primitive ose si një form fillestare e shpjegimit edhe interpretimit të botës dhe pozitës së njeriu në të. Religjioni si një dukuri shoqërore dhe si një formë e vetëdijes shoqërore përbëhet nga besimi, rituali, simbolet dhe bashkësia fetare. Pra, këto katër elemente janë përbërësit esencial të secilit religjion. Pra, secili religjion karakterizohet me faktin se beson në diçka, e ka një sistem të dogmave në të cilën beson. Kryen ritualet e caktuara në përkim me atë besim. Identifikohet me disa simbole fetare dhe që janë të organizuar rreth një bashkësie fetare. Varësisht nga zhvillimi historik i religjionit, format themelore të religjionit janë animizmi, totemizmi, paganizmi, politeizmi, monoteizmi e kështu me radhë. Animizmi është forma më primitive e religjionit dhe ka lindur në fillesat e para të shoqërisë njerëzore. Animizmi karakterizohet me besimin që çdo gjë ka shpirt, pra edhe kafshët, edhe bimet, dhe çdo qenie gjallë është një qenie spirituale. Totemizmi karakterizohet me besim në një kafë të caktuar, që ka personifikuar grupin e caktuar shoqëror apo fisnor të njeriu të lashtë. Ngjajshëm me këto, paganizmi, pra është një formë religjione që i paraprin politeizmit dhe monoteizmit, i cili karakterizohet me hynizimin e disa trupave të caktuar qëllor, si për shembull besimin e diell, besimin e hën, e kështu me radhë. Ndërsa politeizmi është një evoluim, ndoshta më i avancuar i religjionit, që karakterizohet me besim në disa perëndi, të cilat janë fuqi të padukshme. Pra, politeizmi është besimi në shumë perëndi apo në shumë zota. Ndërsa formën më të lartë e evoluimit të religjionit kemi tek monoteizmi, pra besimi tek një zot si një fuqi abstrakte e padukshme, edhe që në monoteizëm zoti apo perëndia si një i vetëm ka krijuar gjithçka, do të thonë universin, tokën, njeriun e kështu me radhë. Tri religjionet kryesore botërore monoteiste janë judaizmi,
krishterimit dhe islami. Filozofia është një formë tjetër e veçantë e vetëdijes shoqërore, që dallon nga arti dhe religjioni në shumë aspekte. Në aspektin historik, filozofia ka lindur shumë e vonë sesa arti dhe religjioni. Pra, llogaritet që filozofia ka lindur diku në shekullin 7 para Herës sonë në Greqinë antike, tek filozofët e parë si Talesi, Anaximandri, Anaximeni e kështu me radhë, të cilët për dallim prej shpjegimit religjioz dhe mitologjik mbi botën, pretendojnë apo tentojnë që botës dhe pozitës e njëriut në të t'i japin një shpjegim racional, një shpjegim logjik, pa u bazuar në mite dhe religjion. Kështu mund të themi se filozofia si veprimtari intelektuale, mendore, është mendim racional e kritik për botën dhe pozitën e njëriut në të. Problemet që studion filozofia apo që shqyrton filozofia si një formë veçantë e vetëdijes shoqërore, janë të shumta. Por, ndër më kryesorët mund të themi se është problemi i të qenit. Do të thotë pyetja filozofike se çka është qenia, çka do të thotë me qen. Problemi i ekzistencës, çka do të thotë të ekzistosh. Problemi i dijes, çfarë është dija dhe si mund të dimë ne dhe çka mund të dimë. Çka është e vërteta, çka është e drejta, a ekziston Zoti, çka janë vlerat, çka është morali, çka është njeriu dhe cilë është roli njeriu në botë, e kështu më radhë. Pra, filozofia këtyre pyetjeve mundohet që të jetë përgjigje racionale, përgjigje logjike, dhe të bazuara në mendimin komplet kritik. Pra, filozofia është antidogm, nëse religjoni, miti e format tjera të shpjegimit të botës janë format dogmatike, të shpjegimit të botës dhe të interpretimit të realitetit në përgjithësi. Atër filozofia përbën komplet shpjegim të kundërt me këto, pra shpjegim kritik dhe racional të fenomenive të caktuara që lidhen me botën dhe njerëzit. Megjithatë, filozofia si formë veçantë e dijes shoqërore historikisht ka qenë e lidhur shumë shpesh edhe me religjionin, por njëkohësisht edhe me shkencën. Ideologjia, pra si një formë tjetër e vetëdijes shoqërore, është një sistem i bindjeve, ideve dhe pikpamjeve të caktuara, që i shërbejnë interesave të grupeve të caktuara shoqërore. Ideologjia pra është sistem dogmatik i bindjeve, ku grupet të caktuara shoqërore i besojnë ato në mënyrë absolute dhe dogmatike, si rrjedhojnë në ideologji mungon mendimi kritik. Pra, ideologjia apo njerëzit që besojnë një ideologji caktume, konsiderojnë se pohimet në të cilat ajo i thot, jenë të vërteta përfundimtare dhe të pakontestueshme. Ideologji të ndryshme i shërbejnë interesave të caktuara, qofshin ato politike, klasore, grupore, fetare, nacionale, kështu me radhë. Ideologjitë themelore të shekullit 20 janë nazizmi, fashizmi, marksizmi, e të tjera. Në emër të këtyre ideologjive janë kryer krime masive ndaj njerësimit. Ne dimë që si shkak i nazizmit dhe fashizmit ka orër edhe lufta e dytë botërore. Ndërsa në emër të marksizmit janë kryer vrasje të mëdha në shtetet me sistem komunist, ku është aplikuar ideologjia marksiste. Pra, historikisht është dëshmuar se nëse në një shoqëri mbizotron një ideologji e caktuar, qoftë ajo ideologji politike, qoftë ajo ideologji fetare, nacionale, apo çka do, duke qenë që ideologjia konsideron që e posedon të vërtetën përfundimtare, atër gjithëmisht do të kemi krimin dhe njerëzimit, dhe gjithashtu nuk do të kemi demokraci, por gjithmonë do të kemi autoritarizma apo diktatura të caktuara. Në fund, do të trajtojmë shkencën si një prej pjesëve më të avancuara të vetëdijes shoqërore. Mund të themi se shkenca është sistem i njohurive të sakta dhe të vërteta. Këto njohuri janë të sistemuara për dallim prej njohurive të rëndomta në jetën e përditshme.
Për dallim, do të thonë nga forma të tjera të vetëdijes shoqërore, shkenca bazohet tek pohime të vërteta, të cilat janë të verifikueshme përmes metodave shkencore. Pra, shkenca nuk merret me shqyrtimin e domethënë çështjeve të cilat janë të paverifikueshme apo të pakonstatueshme shkencërisht, dhe verifikueshmërinë e çështjeve të caktuara shkenca e realizon përmes metodave apo përmes proceseve të caktuara të holumtimit që konstaton vërtetësinë ose pavërtetësinë e tezave të caktuara. Shkenca karakterizohet me tri komponente apo tri elemente kryesore. Në një është objekti i studimit, në dy janë metodat e holumtimit dhe në tre janë rezultatet. Pra, secila shkencë e ka për objekt studimi një temë caktuar, ka një objekt caktuar studimit. Nëpër kemi objektin e studimit, i kemi metodat e holumtimit dhe përmes metodave të holumtimit, përmes të cilave holumtohet pra objekti i caktuar, kemi gjithashtu edhe rezultatet. Varësisht nga objekti i tyre i studimit, shkencat ndahen në shkenca natyrore, në shkenca shoqërore dhe në shkenca humanistike. Shkencat natyrore, pra kanë për objekt studimi realiteti natyror, pra kanë për objekt studimi natyrën. Dhe varësisht prej dimenzionit të caktuar të këtij realiteti natyror, kemi edhe ndarjen e shkencave natyrore në fizikë, kimi, biologji, astronomi, gjeologji e kështu me radhë. Për shembull, fizika studion një dimension caktuar të realitetit natyror, për shembull ligjet e natyrës. Kimia studion një dimension tjetër të realitetit natyror, që është struktura e materjes. Biologjia studion një dimension tjetër të realitetit natyror, që janë qenit e gjalla e kështu me radhë. Pra, se cila shkencë dallohet nga tjetra, pikërisht në varësi prej objektit të studimit që ajo ka. Për dallim pi shkencave natyrore që për objekt studimi ka natyren, shkencat shoqërore për objekt studimi kanë një formë tjetër të realitetit, pra, për objekt studimi kanë realitetin natyror. Shkencat kryesore shoqërore janë historia, sociologjia, antropologjia sociale, ekonomia, jurisprudenca, politologjia e kështu me radhë. Pra, edhe këto shkenca shoqërore studiojnë dimensione të caktuara të realitetit shoqëror. Për shembull, historia studion lindjen dhe zhvillimin e shoqërisë njerëzore. Sociologjia e studion strukturën dhe mënyrën e funksionimit të shoqërisë. Antropologjia sociale studion shoqërinë nga aspekti kulturor dhe njerëzor. Politologjia, për shembull, studion aspektin politik, pra politikën si një dimension i shoqërisë e kështu me radhë. Ndërsa shkencat humanistike, pra janë një dimension i veçantë i shkencave shoqërore, të cilat studiojnë realitetin mendor të njerëzit. Dhe shkencat kryesore humanistike janë psikologjia, logjika, lingvistika apo gjuhësia e kështu me radhë. Si përfundim mund të themi se shkenca është e arritura më e lartë e mendjes njerëzore, dhe së bashku me teknologjinë siguron një cilësi të lartë të jetës njerëzore.